Këtu dojnë dhe gjukata komerciale mori vendim për masë të përkoshme që efektivisht pa mundëson në bëdhën e klanë Kosovës për një ko. Por vendimi në fjale reflektona dhe mbi fjale dhe për piekin albin kurti duke tur prorat Pse? Sepse del që ishte thjesht teknikalitet shkrua nacionale. Në një akt vendime gjasht faqe gjyqtari Arnis Dumanin nuk umbron thjesht klanë Kosovën nga turri i pushtetit, por edhe lirin e medjave të shprejes vet lirin dhe demokracinë në Kosovë. Me një argumentim një aftë konqizë gjukata komerciale të regon se bazohet në nërën njështë e dy paragrafin dy për konflikte administrative për shtyrin e ekzekutimit të vendimit. Shfarë thot ky liqë për kushtet që duen përcaktuar. E para se ekzekutimi do të ilësilte dëm pa dicit, klan Kosovës në këtë rast. E dyda se shtyria nuk do të ishte në kundështi me interesin publik. Dhe treta se shtyria nuk do të ilësilte në një dëm të madhë palës kundështare pra në këtë rast shtetit të Kosovës. Qështë që ishte fare thjesht për të tëria pikat. Ishte klan Kosova jo që do dëmtoj dhe cila vërse është dëmtuar nuk ishte as një kundërshtim me interesin publik që ajo të vazhdojnë dhe të punonte e do transmiton dhe programet e saj, dhe kundërshtari se pëson fare. Se në këta këtë akt vendim ka një sens të fort të mbrojtje së lirisë të shprejes, e kuptojme dhe përmes fjalisë vijuese në të. Gjukata pashtu vlerëson faktin se pa ditë se ushtron funksionin e ofruesi të shërbimeve mediale audiovizuale dhe e përderisa vazhdimi ushtrimit të do njëti funksion nuk përbën shkeli të interesi publik, Gjukata në këtë ras vlerëson se mos shtyri ekzekutimit të vendimeve kontestuese do të dhe ishte pikërisht në kundërshtim me interesin publik dhe garancioneve që përcaktohen në Kushtetutën e Republikës së Kosovës dhe instrumentet ndërkombëtare të zbatueshme në Kosovë për lirinë e mediave. Ministri Industrisë Ndërmarrjes dhe Tregtisë Mint, që drejtohet nga Rosita Idari, disa herë ka pretenduar se Klan Kosova nuk ka ndryshuar të dhënat e saj. Kjo demontohet qartazi në këtë akt vendim. Gjykata gjatë shqyrtimit të shkresave të lëndës gjeti se pa ditë si ka bërë përmjësimet e nevojshme në shëqërin të të regjistruar në Macedonin e Veriut. Pra Klan Kosova tash ka një certifikat të registrimit që të regon se televizioni është shëqëri trektare regjistruar në Kosovë, ku në adres shkruan Pej Kosovë dhe pronari GK i shkruan Gjakov Kosovë. Po tani, kjo është verse një mase për konshme që pa mundëson mbyllin formalisht. Se vendosëmëria për mbyllin e Klan Kosovës është e madhe dëshmohet edhe në një seri postime është të krej Kurti në Twitter. A i thoshtë se qështja nuk ishte teknikalitet. Demokracia po ashtu sulmohet kur biznesmen fuqishëm shkelin ligjin për përfitime financiare dhe zbatimi i ligjit kundër shkeljeve dhe të njerëzve të tillë në asnjë mënyrë nuk përbën sulm ndaj lirisë së mediave, shprehej mes të tjerash ai. Por kaq arbitrare ishte mënyra se si kryeministri arsyeton dhe veprimet qeveritare kundër mediumit të fjalë, shkrua nacionale. Kurti nuk fliste për kontributin e këtij mediumi në sferën publike prej kohësh se themelimi i tij në vitin 2008 për kontributin e gazetarëve as më gjerësisht për teknikalitetin që thoshte se nuk kishte teknikalitet. Ai fliste me terma si njerëz të tillë e interesat fuqishme në mënyrë paragjikuese. Ambasadur Amerikanë në Prishtinë ka theksuar në një prononcim para pak ditër se për shëbat dhe partnerit e tjertë Kosovës, që është e klanë Kosovës, nuk ishte thjesht që është e biznesi.